Përshëndetje të nderuar të pranishëm koleg, sigurisht me presconferencën pas ndeshjes Genti Shkëndija 2-1, një humbje pa fat digure në kohën shtesë, por gjithsesi rezultat aktiv para ndeshjes së kthimit javën e ardhshme në Shkup. Këtu është shefi stafi teknik Bruno Akrapovic për të dhënë opinionin e tij. Dobroveče. Pozdrav svima. Pogotovo našim navijačima koji su nas bodrili cijelu utakmicu. Šta reći o utakmici, uzbudljiva utakmica sa šansama na obe strane. Onako kako sam je očekivao, onako je bila utakmica, ali 100% onako kako smo je mi analizirali i kako smo htjeli da igramo. Stvorili smo neke šanse koje sam rekao igračima da su moguće i da možemo kroz našu kombinatorku da napravimo njima probleme, jer bacaju dosta igrača pred naš 16-terac i ostaje dosta prostora iza, to smo iskoristili, dali izvanredan go, bilo je još šansi da damo drugi, ali neke stvari ne možeš kontrolirati, a to je visina i koju mi nemamo i spuštanje tih lopti u 16-terac, poslije tih lopti, drugih lopti, koji, kako ja zovem, sve je moguće, a dva puta je spuštena lopta njima na nogu i u toj situaciji nismo mogli da reagiramo i to je to. Pra të ndëruar të pranishëm dhe ju të ndëruar shikues që përmes kanalit YouTube të Shkëndijës jeni duke ndjekur këtë pres konferencë, ju falenderojmë për praninë dhe për mbështetjen, suportin që jepni Shkëndijës, sigurisht takohemi në të tjera pres konferencë. Kemi dëshmuar se kemi kualitet të përballemi me Gentin në ndeshjen e parë. Ishim pak të pafat, pak dhe ra koncentrimit minutët e fundit, mirë po kjo është futbolli, për është interesant. Shpresoj që me njëjtë ndeshje, veç me rezultat më ndryshëm, në Shkup dhe të shkojmë në fazën e grupë. Po azja, i falenderojmë nga zemra, kjo suksesi i në është edhe merit e tyne, këtë edhe me qikia tash në kanë përnëra gjithë herë. Dhe përdoj e tyre, kam thonë që dherë është nëmër një për ne, dhe më thonë shumë. Mendoj se në fond do t'i shpërdej me një rezultate sukses shumë. Pa da, se vide, si të vidhme dhe ka kvalitet në ekipë. Mislam me deka nema šta da zagubime, 2-1 е и добар резултат, да ни го каже и пред над преворот, нормално дека сите би биле задоволни, но сега ако ќе го примиш голот во 92 минута, на сите не е жал. Мислам дека ќе даваме максимум од нас и ќе покажеме уште подобра игра во Скопје и со еден постигнат гол, мислам дека би требало сите да се радуваме. Па нормално, тие се нашата подршка и мислам дека нашиот 12 играч во Скопје ќе ни биде уште полесно, затоа што мислам дека ќе дојат во голем број и ќе видиме со која тактика ќе излезе Гент. Може би, ако излезе по-офанзивно, мислам дека треба да ја чекаме ние нашата шанса, затоа што ако се отвориме уште на почеток, видовме дека е квалитетна екипа, не смееме да примеме ран гол. Затоа треба концентрирано да ја чекаме нашата шанса, а сме сигурни дека ќе дојде. Имаме квалитетен тим и мислам дека можеме да се пласираме во групите.